Prej vitesh rrjeti i kanaleve të ujrave të zeza është kthyer në një problem shqetësues për banorët e Mbrostarit në Fier. Çdo fushatë elektorale e banorëve u premtohet se ky problem do të marrë zgjidhje, por asgjë më shumë, pasi situata në terren vijon të mbetet e njëjtë. Rreziku nga epidemitë është i lartë dhe banorët janë koshient për këtë fakt, teksa kanë zhvilluar edhe protesta. Janë të sigurt se kërkesat e tyre do të bien në vesh të shurtër, ndaj kanë përveshur mangët e janë futur punës për ta zgjidhur vetë këtë problem, duke i dhënë në këtë mënyrë edhe një leksion drejtuesve të pushtetit lokal. Kemi bler tubot vetë dhe qojnë vetë me infestimit ton. Me urat zeza, me urat barda. I ka bërë gabimisht. Ku i po punoni? Kush po e... Këto infestime janë vetë neve, kemi qua neve vetë. Jemi 15 familje këtu. Kemi qua lek për 15 familje, kemi qua tubot, po e bëjmë me kanalin, po e bëjmë vetë. Me shpenzimet tona. As komuna, as bashkisë s'ka menashi. Ne jemi shumë mashujem në gjendje kritike. Çfarë po bëhet këtu nëse dim? Vit për vit po bëjnë këta, as ngjës po bëjnë. As do rregullat Mbrostari, as pas do rregullat. Ne po mbitemi. Kalamasi themi kemi shkollë, po e marrin nëpër krah. Me ardhin e stinës së dimrit dhe shtimin e reshjeve, këto kanale kthehen në një kërcim për banorët, teksa mospastrimi i tyre pasohet me përmbytje.